është momenti 11 shtatorit. Dhe është një histori që s'e ka rrëfyer kurr, më sa di. S'e ka treguar kurr. Flasim për sulmet e 11 shtatorit në New York, në kullat binjake në New York. Aty ku ti kishe zyrat e tua dikur. 11 shtator. 11 shtator unë kam punuar në World Trade Center, qendrën tregtare botërore. Edhe a ditë unë kam pas me shku në punë në orën 8 mëngjesit. Edhe Jasoni sa ishte Jason atë? Jasoni ka qenë në klasë të dytë në shkollë, edhe a ditë është qua dhe ka thënë mamë nuk duhet tha me shku ti në punë. Këmë thënë, Jason, ti me shku në shkollë, se unë këmë shku në punë. Tha jo mamë, tha ti nuk do shkosh në shkollë. Nuk e për shku në punë. Edhe mbesa e ka marrë me qu në shkollë, tha jo nuk du mami do me më qu në shkollë. Edhe ka marrë, me zore këmë qu të shkollë, kërë këmë qu të shkollë, ka qenë ora 8:10. Edhe ajmë ka kapë këshu. Të përqafoj. Edhe nuk më lëshonte. Edhe drejtorin është atështë, pse Jasoni, se nuk ka ban, asë i herë nuk ka ban, nuk ka bo këshu që nuk ka qajtë kërë ke punë shkollë. Edhe thoshte, jo, mami, thoshte, nuk e lëshoj mamin. Me zore këm lëna ditë e shkolla, në moment që unë këm kalu të cepi shkolla, se na jetonim në Manhattan, downtown Manhattan, afer, këm pas, punën e këm pas 10 minuta. Ka ardhë avion edhe ka ra, bum, asaj, pas punës ku punësha të pares. Edhe këm shikue, më ka thonë një gru që ishi njerëzit, edhe më ka thonë që, wow, i rath avioni pa dashje, këm shiku i thash, kjeso pa dashje, se s'mu me i rath i direkt ashtu. Këm shku në shpikë, më thonë, gëzimi ka nëra World Trade Center, tha, jojo, tha, nuk ka mundësi, thash, gëzim, kjo është, kjo... Nuk e besonte, gëzimi. Nuk e besonte. Edhe këm shku sipër, nuk ka kalu as 20 minuta, 25 minuta ka arë tjetër edhe i ka ra. Edhe... Në moment këshu i këmë thonë, këzimit këmë thonë, ua, e hu ma punën. Asë këmë në që a kisha hu pjetën, po si kur nësë i shkojnë në fillim, thash, ua, e hu ma punën. Edhe ishim, a shumë ishim hutu, sa kena dalë për jashta, edhe kena marra të të ujit, kemi nëzirë për jashta, se vishin njerëzit me të krejtë tëmë, edhe i dhënë shim uj njerëzve. Edhe tashë ato vishin ato shoqet e mia se nuk ishin trena, u blokun trenat, u blokun makinat, edhe vetëm blokun telefonat, kush e kishë shpinë për shemull në Brooklyn, e dishin ku kishim shpinë, edhe kishë arë një shoqe imja, edhe ajo ka zbrit nga shkallët edhe më thëtë mu thëtë që ka metë, mi thoshte me emra që ka ngellë ke shkallët, ka melë kjo nuk i ndimonim do t'i shkellen me kam, thoshte edhe ata me të vërtet, vetëm ku këmë punu në 27 vdeqen, edhe më thoshte muen, nuk i ndimonim do t'i shkellen me kam, edhe gëzimi kishë marrë një zorë ujë, edhe i thoshte asaj, prita e shplunin, edhe kapi i thëmë gëzim, qarë pluni kësaj kjo vdeqen, e shesin për dridhet, po dhe më thonë, asë nuk du të harroj, ajo ka qenë gjë e metë mërshme, po Jasoni dhe sot më thotë, hej, dhe ta kom shpetu jetën. Ashtë... E pabesushme. E pabesushme, edhe ajë me të vërtet ma ka shpetu jetën atë ditë. Se ajë mos kishë qajtë, nështë ta zemrë ati e ka nije, po ajë mos kishë qajtë, unë e sot isha e harume.